Normalisht unë shpreh shqetësimin tonë si partisë ne tash të vetmit jemi që jemi në opozitë, zgjedhjet mund edhe këtë herë të manipulohen, mos të jenë korrekte dhe demokratike. Dhe për këtë dash shumë fakte dhe argumente. Dhe çështjen e dytë që përmenda është se tavolina e dialogut as e frymzuar dhe e mbështetur edhe nga Komisioni Evropian, e ndes po ka asnjë çështje shqiptare që duhet bisedohet. Fillimisht kemi marrë vesh që në tavolinë bisedohet për marrëdhënien ndërtnike dhe për pozicionin e shqiptarëve dhe për atë se sa është implementuar marrëveshja e ort. Dhe thash është, ne nuk jemi kundër që të bisedohet edhe për implementimin e marrëveshjes së orit, edhe pse qëndrimi jonë është i qartë, ajo marrëveshje është shkatruar për shkak se nuk janë respektuar afatet kohore dhe për këtë nuk kanë faj shqiptarët.